Kryetari i komunës së Rahovecit Idris Vehape mendon se sfidë për komunën e Rahovecit jo vetëm vitin që shkoi edhe këtë vit, por edhe vitet që vijnë do të jetë sfida fatxhate, është pikërisht edhe menaxhimi i mbeturinave të ngurta e bashkë me këtë edhe çështja e qenëve e ndacak. Kemi shumë probleme me menaxhim mbeturinave të ngurta. Kemi probleme me qenë ndacak, të cilat probleme duhet të kemi ndihmë trajtuar edhe prej nivelit qendror, sepse parcialisht këto probleme nuk zgjidhen. Ne për fat keq edhe më tej për shkak të pamundësisë të sigurimit hapësirave për deponi këtyre mbeturinave inerte, sepse krejt ato hapësira që janë për rreth qytetit Rahovecit edhe për rreth vendbanimeve që i quajnë si toka pyjore ose pyje, të gjitha janë në menaxhim të agjencionit pyje dhe ne nuk kemi asnjë mundësi të kemi qasjen e to. Domethënë gjithçka, edhe komuna nëse kërkon diçka prej tyre duhet të paguajë, përveç asaj duhet të paguajë për. Edhe unë besoj që këto çështje duhet të zgjidhen me ligj për pyjet, unë besoj që kjo do të zgjidhet. Mirë, po për shkak të rrethonave, di që ai ligj është në plotësim ndryshim. Besoj që do të zgjidhet, vazhdimisht kemi kërkuar. Po besoj që edhe problemi me këta qenë të ndacaktu të nivel vendit të bëhet një fushate, me njëhershme, jo parcialisht siç kërkohet prej komunave. Kjo nuk zgjidhet kështu. Ai mendon se ndoshta kjo si sfidë mund të jetë edhe për komunat e gjithë Republikës Kosovës, sepse sidomos menaxhimi i mbeturinave të ngurta lidhet edhe me gjetjen e hapësirave. Kjo duhet bërë me faktin e menaxhimit të hapësirave të maleve dhe fushave të komunave të cilat i ka secila nga to. Problemet janë natyra objektive, janë mundësitë buxhetore me të cilat ballafaqohen gjitha komunat e Kosovës, besoj. Po sigurisht edhe gjendja përgjithshme në nivelin qendror e ka godit të gjitha komunat, në këtë rast edhe komunën e Rahovecit, për shkak të problemeve të cilat kanë ndodhur në nivelin qendror, ndoshta edhe kontaktet e kemi pas të limituar me nivelin qendror për shkak të rrethonave. Por ne vazhdimisht kemi vendin ku i adresojmë ankesat, kemi asociacionin e komunave, bëjmë takime të rregullt ato gjitha problemet paraqiten atje në këtë organizat. Mirë, po unë do ta përmendja me hamër problemet të cilat i ka komuna Rahovecit, po i kanë edhe komuna tjera. Por ai mendon se komuna e Rahovecit vlen të veçohet për faktin se këtë vit ka pasur një vit stabilizimi në aspektin financiar, duke kryer të gjitha borxhet e këqija, dhe tani më është radha që menaxhimi të jetë sa më i mirë për komunën e Rahovecit, ka potencuar kryetari Idris Vehape.